Përshëndetje shkuas të nderuar me debatin e drejt për drejt argument. Sytë e politikë bërjes dhe opinionit në Macedoninë e Veriut dhe në Shqipëri janë kthyer drejt Brukselit me që deri të etën apo më së vonë deri të premten do të dihet e vendimi përfundimtar për hapjen ose jo të procesit të negociatave për anëtarësimin e Macedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Edhe pas dy takimeve të një pas njëshme të ambasadorëve dhe ministrave të punëve të jashme të vëndeve antare të BE-s, nuk është e qartë se cili do të jetë vendimi përfundimtar për Macedoninë dhe Shqipërinë. Përgjigja përfundimtare pritet nga Franca, e cila edhe sot në Luksemburg, po i kundërvjet e zgjerimit të bashkimit evropian pa miratimin e metodologjisë së re për vendet kandidate për antarësim në BE. Edhe pse u bën disa orvatje nga Finlanda si kryesuese me BE-n me ndryshimin e draft tekstit, qëndrimi i Francës edhe mëtej mbetet pengesë kryesore për Macedoninë dhe Shqipërinë për të hedhur këtë hap të rëndësishëm në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Nga takimet në Luksemburg ka dalë në sipërfaqe edhe grupimi në tre grupe të shteteve antare të Bashkimit Evropian. Njëra është për dhënien e dritës së gjelbër për të dyja vendet, grupi i dytë për ndarjen e Macedonisë së Veriut dhe Shqipërisë dhe grupi i tretë i prirë nga Franca është kundër dhënies së datës për fillimin e bisedimeve për antarësim në BE. Për pritshmëritë nga samiti në Bruksel dhe përgjigjes përfundimtare të pos ose jos për fillimin e negociatave për antarësimin e Macedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në BE, në panelin e argumentit, sonte do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi. Besa Kadriu, profesoresh universitet, dhe Sefer Selimi, analist dhe drejtor ekzekutiv në organizatën jo qeveritare Demokraci Lab. Mirë se erdhët në studion e argumentit. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Fillimisht para se ta fillojmë bisedën në studio, kisha lutur regjin të na e lëshoj kronikën e kolegës Nermine Mulaku Fejzullau, që ka të bëjë me takimin e apo përfunduar në orët e vona të pasdites të ambasadorëve dhe ministrave të punëve të jashme të vendeve antare të BE-s që u mbajt në Luksemburg, ku kryesisht u diskutua për Macedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Ministrat e jashtëm të vendeve antare të Bashkimit Evropian i alën shefave të shteteve të sjellin vendimin final për çështjen e fillimit të negociatave të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Derisa 24 shtete kanë qenë pro fillimit të bisedimeve, 4 shtete kanë pasur dyshimet e tyre. Dua t'ju kujtoj se ne ishim për t'i thënë po edhe Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut. Për fat të keq, disa shtete hezitojshin dhe disa ishin kundër. Bëm çka patë mundësi me qëllim të përcjellim mesazh pozitiv për Ballkanin. As versioni që dham të ndiqen dy vendet në bazë të meritave nuk u vlerësua, nuk dha rezultat. Liderët e shteteve të BE-s do të kenë shans të diskutojnë. Kjo më jep shansin të kem shpresë se mund të mbështesin hapjen e negociatave me Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërinë. Still confident that... Besoj se shefat e shteteve do të marrin vendim të drejtë, ata e kryen punën e tyre, ne nuk mund ta bëjmë. Inkurajoj shtetet të mos dorëzohen të vazhdojnë me punën që u ka mbetur. The German position is crystal key. Pozicion gjerman është i pastër si kristal për krajnë fillimin e bisedimeve me Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërinë. Bashkimi Evropian ka marrë përgjegjësi për paqe, stabilitet dhe demokraci në Ballkan. Pas shumë diskutimeve dhe mosdakordimeve mes përfaqësuesve të vendeve të BE-s, Finlanda si kryesues është paraqitur me propozim të ri, që fati për Maqedoninë e Veriut të ndahet nga ai për Shqipërinë. Drafti i presidencës finlandeze udhëzon që të paktën Maqedonia e Veriut të merë vendim pozitiv, kurse Shqipërisë i kërkohet përmbushja e kritereve të caktuara para fillimit të bisedimeve. Por ky propozim nuk ka gjetur mbështetje nga disa vende anëtare të Bashkimit Evropian. Kundër këtij propozimi kanë dalur Gjermania, Italia dhe Greqia, të cilat tentojnë rrugtim integrues në PAKO për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Edhe Francën si duket nuk e ka zbutur propozimi i Finlandës. Sipas informacioneve të mediave ndërkombëtare që ndjekin takimin e ministrave me dyert të mbyllura, fala franceze ka njoftuar se nuk do të jap pëlqimin e saj për të filluar zyrtarisht bisedimet e antarësimit me Shkupin. Para se të filloj samiti, sekretarja shtetërore franceze për çështje evropiane, Amélie de Montchalin, deklaroi se Franca nuk është kundër perspektivës evropiane ballkanike, por sipas saj, Parisi kërkon të gjendet mënyrë kredibile i cili do të krijonte besim në rajon dhe Evropë.
Ndërkohë, Holanda ka konfirmuar notë pozitive për Maqedoninë e Veriut, ndërsa e rezervuar për Shqipërinë. Je suis pas aujourd'hui dans une position. Nuk jam këtu me pozicion të mbroj veton. Do të bisedojmë për dy dimensione. Në njërën anë janë bisedimet nga një Evropë e përgatitur, në anën tjetër reformat në procesin negociues. Kjo është një shans për të biseduar si Evropa mund të reformoj tër procedurën e negociatave. Pozicioni ynë është se vendet duhet të vlerësohen veç e veç për të arriturat. Të dy vendet kanë shënuar progres. Në raport me RMV-n, mendoj se duhet të ndërmerret një hap konkret përpara. Se I përket Shqipërisë, mendoj se atje duhet të punohet akoma. Mendoj se ata akoma nuk janë gati për të filluar bisedimet. Në përpjekje për të bindur zyrtarët e Bashkimit Evropian, janë vënë edhe zëvendëskryeministri për Eurointegrime Bujar Osmani dhe ministri I Jashtëm Nikola Dimitrov. Dy funksionarët shtetëror kanë zhvilluar komunikime intensive me ministrat e Jashtëm të Bashkimit Evropian për të rezultuar këta të fundit me vendim pozitiv. Vendimi për të hapur negociatat e pranimit kërkon një miratim unanim nga të gjitha vendet antare. Çështja do të përcillet për diskutim dhe vendim kryeministrave dhe shefave të shteteve të Bashkimit Evropian të entën dhe të premten në Bruksel. Profesoresh, edhe pas dy takimeve mbledhjeve të mbajtura në Luksemburg, asgjë nuk është e qartë për marrjen e datës për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërisë. Cili është mendimi juaj, vlerësimi juaj, pse kjo hamendje në mesin e vendeve antare të BE-s? Fillimisht fatos duhet ta kuptojmë ndoshta realisht, pak ndoshta edhe më realisht se sa çka dëshirojmë ne, domethënë situatën aktuale, për shkak se ndoshta gjithnjë më tepër subjektet politike tentojnë që këto situata të kësaj natyre të shfrytëzojnë edhe për qëllime politike. Megjithatë, ne në këndvështrimin ton si qytetar, këto eufori të kësaj situate duhet ose nga kjo situatë euforike duhet të distancohemi dhe ndoshta është momenti që ne realisht ta kuptojmë situatën dhe në anën tjetër nuk është e lehtë edhe për Bashkimin Evropian, po edhe për këto shtete të cilat janë pjesë e Ballkanit Perëndimor, të cilat në një ose situatë tjetër paraqesin dy sfida. Në njërën anë për vendet e Ballkanit Perëndimor është sfiduese për të qenë, domethënë shtet antar në Bashkimin Evropian, dhe në anën tjetër është sfiduese po aq situata edhe për Bashkimin Evropian për t'i kapërdir të gjitha ato, të themi situata ndoshta edhe të padëshirueshme që akoma nuk arrin ti të kalojnë si procese, të, do me thënë, të fushave të ndryshme, në mos përmbushje së kritereve në sferën politike, në sferën ekonomike, në atë sociale, mos përmbushje në edhe shumë, do me thënë, kërkesave të tjera të cilat janë prioriteti vazhdushëm I të qenurit me të drejta, të plota, të, do me thënë, vendit antarë në Bashkimin Evropian. Ndoshta ky skepticizëm lind edhe nga, domethënë, nga ana e faktorit ndërkombëtar në mungesë të një përkrahjeje të këtyre shteteve që kanë aspirata ndoshta më të mëdha, po jo edhe punë praktike, për vetë faktin nga përvoja e mëparshme që ato kanë antarësuar, domethënë vend antarësimet e fundit që kanë ndodhur në Bashkimin Evropian. Dhe për mendimin tim nuk është e rastësishme kjo vendosja ose futja e metodologjisë së re, domethënë të antarësimit të shteteve të cilat pretendojnë të antarësohen dhe ndoshta sipas domethënë disa studimeve të fundit 2026 do të jetë përmbyllja e antarësimeve të vendeve të reja në Bashkimin Evropian. Mirpo aktualisht, domethënë situata na dëshmon për një fakt tjetër. Ne shpesh herë jemi dëshmitar të disa situatave të cilat janë paradoks I një momenti në një situatë kur liderët politik të subjekteve që pretendojnë këto shtete të antarësojnë në Bashkimin Evropian, aludojnë me të madhe se kanë arritur shumë për luftën kundër korrupsionit, për funksionimin e shtetit ligjor, për krijimin e, domethënë, mekanizmave juridik të cilët do të dëshmojnë për një sistem juridik të mirëfillt, mirëpo në anën tjetër kemi, domethënë, raste të fundit të cilat dëshmojnë se Në Maqedoninë e Veriut ende, domethënë, janë shumë aktuale krizat të cilat janë ndoshta lufta më e madhe që Bashkimi Evropian kërkon që këto shtete që kanë pretendimin për të antarësuar në Bashkimin Evropian ta bëjnë këtë. Dhe në momentin e këtyre dilemave
detyrimisht ne, do me thënë, stepemi dhe ngelemi po aq pesimist sa kemi qenë dhe më përpara se këto vende në një tardh me shumë të afërt do të antarsohen. Pra, duken shumë boshe këto premtime që bëjnë liderët e... Po, profesoresh, ne do të ndalem edhe më konkretisht edhe në reforma dhe në obligimet apo detyrat që kemi pasë si vend, kandidat për antarësim, do t'i diskutojmë edhe më holësisht. Zoti Sefer, a mund të na thoni se pse Franca del me një qëndrim kaq të rept, kaq këmbgules, dhe pse e merr supën e të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të penguar në mënyrë të drejtë për drejtë dhënien e datës për fillimin e bisedimeve Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë? Kjo do të duhet shihet nga më tepër perspektiva dhe ta analizohen më tepër dinamika edhe rajonale, edhe brenda Bashkimit Evropian, po edhe brenda vetë shteteve kandidate. Për mua është pak shqetësuese ose do të thoja ndjem në një forum i indignuar me këtë qasje të Francës kundrejt Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë për një çështje që dikundi në qeshor duke si një çështje e përmbyllur me faktin që pritej që vetëm vendimi teknik i Bundestagut Gjerman të jep dritën jeshile për hapjen e negociatave të paktën për Maqedoninë e Veriut, duke përjashtuar ato dilema që ishin rreth Shqipërisë që imponoi vendimi i parlamentit holandez për dhënien e datës kundrejt Maqedonisë së Veriut dhe bllokimin e Shqipërisë. Ajo që ndryshoi në momentet e fundit dhe paralajmërimi do të thoja më shqetësues rreth kësaj çështje ishte letra e përbashkët e liderëve të institucioneve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, ku ato u bënin thirrje me insistim që negociatat të hapen tani, edhe me Shqipërinë, edhe me Maqedoninë e Veriut. Franca mendoj që luajnë disa dinamika janë mjaft të rëndësishme për të analizuar në qëndrimin e Francës. E para, Franca me presidentin Macron angazhohet për një kohë më të gjatë për reformimin e gjithë BE-s si organizat bikomtare e shteteve të cilët janë antare të saj. Dhe ky është paralajmërimi i parë i qëndrimit të fuqishëm të Francës për reforma në modelin e organizimit të Bashkimit Evropian. E dyta është që ndoshta më tepër ka të bëjë me dinamikat e brendshme të Francës, ku presidenti Macron duhet thënë që ka një mungesë të vogël, një mungesë të popularitetit brenda për brenda Francës dhe me lojat të cilët i bën brenda për brenda Bashkimit Evropian mundohet të imponojë një figur udhëheci brenda për brenda shtetit, duke imponuar figurën e një lideri evropian. Dinamika tjetër që është mjaft e rëndësishme për të analizuar është edhe rolet qëndarja ndërmjet këtyre shteteve të cilët e përsërit e pak më herët. Është mjaft interesant fakti që insistimi i fuqishëm i dy shteteve të Ballkanit, Greqisë dhe Bullgarisë, në mos ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia, që tregon për sensitivitetin e kësaj ndarje në dinamikat rajonale të cilët do të pasojnë nëse kjo ndarje do të bëhet dhe do të jepet rjedhimisht data vetëm Maqedonisë së Veriut, por jo dhe Shqipërisë, dhe mund të nxisë konflikte të reja ose tensione të reja brenda për brenda rajonit, duke pasur parasysh edhe statusin e pazgjedhur të Kosovë ose statusin e Kosovës dhe negociatat të cilët zhvillohen me Serbinë. Lënia jashtë e Shqipërisë nga ky proces mund të jetë një element i cili mund të nxisë tensione dhe mund të komplikojë edhe më tepër gjetjen e një zgjedhje afagjate dhe të qëndrueshme për në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po ashtu është më së evidente që Bashkimi Evropian ka nxjerrur mësime nga aderimet e fundit, ashtu siç e përmendi edhe profesoresha, sidomos me rastin e Bullgarisë, Polonisë, por edhe shteteve që më herët u integruan si Rumania e cila dhe Hungaria, të cilët tani kanë revers
në sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit dhe elemente tjera mjaft të rëndësishme që janë standarde për shtetet e bashkimit evropian. Jo ndoshta vetëm, më falni për ndërprerjen, ndoshta jo vetëm edhe për vetëm brenda shtetet anëtare që i ka të fundit të antarësuara, por edhe me procesin e bisedimeve që zhvillon, për shembull me Malin e Zi, me Serbinë dhe ky kontinuitet i bisedimeve është një lloj mësimi që bashkimi evropian permanent, do të thënë, po shikon mbarvajtjen apo shkuarjen e këtyre hapave, të cilët në një farë mënyre i japin një informat kthyse shumë të rëndësishme bashkimit evropian se si më tej të hapërohet me proceset e mëtejme të integrimeve drejtuar vendeve ose shteteve të Ballkanit. Absolutisht, sepse për të forcuar këtë argument është evidente që bashkimi evropian nuk është i kënaqur nga rezultatet të cilët i ka në Serbi dhe në Malë të Zi, sidomos në luftën kundër korrupsionit dhe shtetin ligjor, por edhe në të drejtët fundamentale të njeriut dhe lirinë e medjave. Pra, kjo imponon nevojën racionale të cilën e kërkon Franca për krimin e një mekanizmi të ri kontrollues i cili do të del në rezultatet të cilët i prodhojnë negociatat për aderim, por kjo nuk e arsyeton në asnjë moment momentin në të cilën ndodhet Ballkani Perëndimor dhe bllokimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për hapjen e negociatave. Pra ky proces, procesi i hapjes së negociatave nuk është procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian. Ky është vetëm fillimi formal i diskutimeve dhe negociatave me vendet pretendente. Dhe kjo mund të zgjasë në varësi për rezultateve të cilët do t'i arrijë ose për vullnetit politik dhe implementimit të reformave të atij vendi. Pra kjo e bën ndoshta në një farë forme jo nuk e arsyeton qëndrimin e fuqishëm të Francës për mosdhënien e datës dhe rrjedhimisht rrezikon që të gjitha kompromiset të cilët janë bërë së fundmi në këto dy shtete, në Shqipëri me reformën në drejtësi, që duhet të thënë është një reformë e cila ka prodhuar, ka çliruar sistemin gjyqësor nga një numër i madh i gjyqtarëve të korruptuar dhe do të prodhoj procese gjyqësore kundrejt të njëjtëve gjyqtar dhe prokuror të cilët kanë keq përdorur sa vite pozitën e dhënë nga shteti, e besuar nga shteti, dhe Maqedonia e Veriut e cila ndërmori dy hapa mjaft të rëndësishëm për lidhjen e për ndryshimin e emrit kushtetues, kompromisin me Greqinë dhe në nënshkrimin e marrëveshjes mirë me Bullgarinë, të cilat ishin dy nga problemet kryesore, por jo të vetëm, të cilat e bllokonin rrugën e Maqedonisë drejt aderimit në Bashkimin Evropian. Zoti Sefer, Finlanda bëri disa manovrime për ta bindur apo për t'ju mundësuar që Franca mos ta ketë një qëndrim kaq rigoroz, edhe me dhënien e një propozimi që u diskutua dhe në opinion që krahas metodologjisë së re të jepet edhe data Maqedonisë dhe Shqipërisë. Mirpo, këtu ekziston një mur heshtje e Francës ndaj çdo antarit të BE-s për dhënien e datës. Unë më duhet them se unë ende jam optimist se Maqedonia do të merr Maqedonia e Veriut sidomos do ta merr datën për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian në një formë apo në një tjetër, ashtu siç janë mësuar vendet e Bashkimit Evropian kur nuk mund të arrijnë në konsensusin e plot dhe kur ajo ngelet vetëm në supet e një shteti i cili bllokon, do të gjendet një zgjidhje kreative e cila do t'i balansoj të dyja palët. Por sërish më duhet të them që Franca nuk besoj që do të ngelet e vetme, duke pasur parasysh, këtu nuk duhet haruar fakti që njëra prej shteteve antare e cila është bardhëse motori ekonomik i Bashkimit Evropian dhe me peshë politike mjaft të madhe brenda për brenda Bashkimit Gjermania, insiston fuqishëm në fillimin e negociatave. Por edhe njerë duhet ritheksuar se fillimi i negociatave nuk është aderimi në Bashkimin Evropian. Dhe këtu pajtohem me profesoreshën se ne duhet të menaxhojmë pritshmëritë e qytetarëve.
Dhe ne duhet t'ju sqarojmë qytetarëve që ky proces nuk është proces i cili do të mbyllet brenda natës. Do të hapet. Unë e ritheksoj shpeshherë që ky është fillimi i fundit të tranzicionit politik të cilën e kalon shteti jonë. Me shpresë dhe me dëshirën që të jetë sa më i lehtë dhe me sa më pak dhimbje brenda rrugës për të arritur atje ku qytetarët kërkojnë dhe meritojnë të jetë. Pra në një shtet i cili do t'i plotësojë të gjitha standardet të cilët kërkojnë brenda për brenda Bashkimit Evropian. Profesoresh, nëse flasim për metodologjinë e re për të cilën po zotohet Franca, kur ta dim faktin se Komisioni Evropian është me një përbërje krejtësisht të re. Sa ko duhet të kalon që e metodologi të pranohet dhe të aplikohet të vendet tjera që janë kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian? Kam përshtypjen që ashtu si çdo, domethënë peripeci tjetër të cilën mundohet në një farë mënyrë domethënë ta rrumbullaksoj një vend siç është Maqedonia e Veriut për ta tejkaluar me lehtësi, besoj se nuk do të jetë aq e lehtë për t'i ballafaquar këto procese të mëtejme, sepse vetë aderimi në Bashkimin Evropian nuk paraqet ndonjë situatë e cila në një farë mënyrë ia lehtëson jetësimin një shteti. Përkundrazi, e bën domethënë me një ndoshta e bën më vital si shoqëri ose si domethënë shtet të funksionoj, megjithatë me ngarkesë ndoshta edhe të dyfisht, të trefisht e ndoshta edhe të shumëfisht, e cila në një farë mënyre determinon domethënë gatishmërinë, vullnetin politik të aktorëve të politik bërjes, të cilët duhet të jenë në gjendje që jo vetëm në pikpamje formale, të gjitha ato standarde ndoshta me një dhënje të raportit ta përfshin atë ecurinë e procesit, por ajo të përkoj domethënë me standardet praktike. Dhe këtu më lejoni të nënvizoj në pikpamje të metodologjisë së futjes në këtë proces të dinamikës të ecurisë domethënë drejt antarësimit të vendeve të reja. Bashkimi Evropian nuk është e rastësishme me të drejtë u përmendë edhe paraprakisht fakti që ka punuar intenzivisht në organizimin, funksionimin e mirëfill të brendshëm të Bashkimit Evropian, ndoshta reformën e brendshme, dhe kjo i ka ndihmuar në një farë mënyre që të krijojë edhe koordinatat për këto shtete të cilat kanë pretendimin në të ardhmen të antarësohen. Dhe në këtë drejtim, ajo kërkon që të ketë një kontroll, një mekanizëm të kontrollit ndaj funksionimit të institucioneve, të cilën Këshilli i Evropës kohë më përpara ka kërkuar, mirë po ekzistonte një ndërprerje nga strukturat e subjekteve paraprake të qeverisjes. Tani, domethënë, tendencat janë sigurisht, në qoftë se do të ketë aspirata të mëdha të përmbushjes së këtyre standardeve, gjithsesi që qeveritë e këtyre vendeve që kanë pretendime për të antarësuar duhet krijojnë parakushtet të atilla të cilat do t'i mundësojnë Bashkimit Evropian këtë mekanizëm të kontrollit të funksionimit mirëfill të këtyre institucioneve ta bëjnë në mënyrë shumë transparente, ose t'i lejohet Bashkimit Evropian që kjo formë e kontrollit jetë shumë transparente. Dhe unë besoj se gatishmëria e transparencës do të jetë një mekanizëm shumë i mirëfillt për Bashkimin Evropian për të shikuar se si proceset ecin më tutje, për të parë drejt për së drejti situatën e zhvillimeve politike e të gjitha sferave të tjera, se si po ecin këtu. Tani më Bashkimi Evropian është në një moment kur ndoshta pikërisht dinamika e politikës së brendshme e bëri ato që të ecë, me një qasje të këtill ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ndoshta edhe zgjedhjet e fundit ishin një opinion pak më ose qëndrim pak më i drejtë për drejtë që e ndërmori këtë qëndrim Bashkimi Evropian herës së fundit, sidomos edhe qëndrimi i Francës që ndoshta me pak skeps ka tërhiqje mos e kput themi neve me fjalën popullore për të mos i dhënë ndoshta edhe hapësirën më pak të dominojnë parti djathtiste ose me orientim populist në kuadër të politikës së brendshme ose sferës së politikës së brendshme që zhvillohet sidomos në praktikën franceze. Dhe këto informata kthyse në një farë mënyre ndërtuan edhe qëndrimin e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Për mendimin tim ishte një gjë e pritshme, si kjo, por shohim se si më tutje
Po, megjithatë problemi qëndron se Bashkimi Evropian në vitin 2017 miratoi edhe strategjin e re për zgjerim kundrejt Bashkimit Evropian, në të cilën parashikte që përmbyllja e procesit të integrimit të Ballkanit perëndimor mund të ndodhte deri në vitin 2025, për cilën pritje është pak sa tepër optimiste në këndvështrimin tim. Në ndërlidhjen me metodologjinë e re, cilën e pres ose e cila përflitet se mund të jetë si propozimi, megjithatë mendoj se Franca vetëm e ka draftin e asaj metodologjie e cila pritet pastaj të hyjë në sistemin e Bashkimit Evropian për të marrë sugjerimet dhe për të adoptuar, por unë pres që do të ketë një ndërlidhje ndërmes kapitujve, ndryshe nga praktika e mëparshme. Dhe pres që pjesa e kontrollit të bëhet në afatizime konkrete për objektiva specifike dhe me indikator të qartë përmes të cilve nuk do të jetë vetëm proces teknik i vlerësimit të përmbushjes së reformave, por edhe praktik, pra zbatimi në praktik i reformave të cilet janë miratuar nga shtetet kandidate. Sefer, aty bilëm thuet se një kapitull edhe po se mbyllët, ka mundësi pas kontroleve apo pas vërejtjeve të ndonjë vendi antar të bes, për sëri të rikthet e kapitulli një, mund të jetë një proces i pa fund? Pa tjetër që mund të jetë një proces i pa fund, mirë po ne duhet të kemi të qartë që Bashkimi Evropian dhe ky insistim i Francës dhe i disa shteteve tjera, pa më se përjashtuar edhe Hollandën dhe në disa nuansa edhe Danimarka, kërkojnë që procesi të jetë shumë rigoros për pranimin e antarëve të reja. Dhe kjo mu për këtë arsye që një procesi të mos jetë i pa fund, frustrues, si që tha edhe vetë sekretarja shtetërore për çështje europiane e Francës, i stërzjatur dhe frustrues për shtetet antare, por të jetë konkret dhe të prodhoj rezultate konkrete të cilat do t'i ndjejnë qytetarët e shteteve antare, të shteteve kandidate për të qenë antare. Dhe natyrisht që kjo kërkon një klas politike e cila do të ketë një kapacitet për të bërë reformat e kërkuara dhe për të implementuar dhe vullnet të sinqert politik për të implementuar reformat të cilat do t'i bëj, të cilat do t'i miratoj gjatë këti rrugëtimi. Prandaj mendoj që ky mund të jetë një ky rrugëtim mund të jetë një spirale e pafund, nëse do të ngelemi peng i mentalitetit politik aktual të cilin e kemi, por mund të jetë edhe një proces i cili mund me elegancë dhe me përpjekje të përmbyllet në afat optimal i cili nuk do të prodhoj ikje masive të qytetarëve të këtij vendi nga ky vend, por do t'i mbaj ato dhe do të rris kapacitetet edhe institucionale, por do të ndërtoj edhe mirëqenjen e duhur të cilën e presin dhe e kërkojnë qytetarët. Zonja profesoresh, Maqedonia po thuaj se ka marrë 10 rekomandime pozitive nga Komisioni Evropian dhe po thuaj se një nga obligimet të gjitha raportet që nënvizoheshte ishte mos zgjidhja e çështjes së emrit me Greqinë. Nga viti 2018, pritshmëritë ishte që në qershor të jepet dritë jeshile për Maqedoninë dhe Shqipërinë. Pa marë parasysh problemet me të cilat ballafaqohet të Bashkimi Evropian me politikat e saj të mbrendshme, ka ndonjë kufi në këto kërkesa që mund çdo herë të den nga çdo një shtet ndonjë kërkesë e veçantë? Se mos të harrojmë edhe faktin se para fillimit të takimit në Luksemburg kishte edhe zëra nga Bullgaria. Mm-hmm. Për gjuhën maqedone, për tekstin, që do të thotë ka ndonjë kufi që jo për votim, po këto kërkesa sikurse gjithmonë, domethënë zënkat e këtilla paraqesin pastaj ndoshta ngritën në çështje shumë të rëndësishme, në sidomos në ato organe vendimmarrëse.
ose në rastet caktuara ndoshta për të mos shkuar edhe tek këtyre situatave lobimet mund të shkaktojnë edhe ndoshta një ndikim në pikpamje qoftë edhe pozitive ose edhe negative. Mirë po në këtë rast unë them se më shumë kjo paraqitet si një situatë sfiduese për Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm për Maqedoninë e Veriut, po për çdo shtet atë që do të them parashtruat ju siç është paraprakisht faktin që për çdo shtet, gjithsesi që ka kërkesa specifike, sidomos edhe për Maqedoninë e Veriut. Ne jemi një shtet që për nga karakteri, domethënë duhet të definohemi si një shoqëri multietnike dhe përpara këtyre situatave, gjithsesi që shteti në pikpamje kushtetuese juridike duhet të përmbush edhe aspekte ligjore, edhe përmbajtjen e këtyre akteve të rëndësishme juridike përmes të cilave funksionojnë institucionet e shtetit, duhet të korespondojnë me realitetin objektiv. Dhe në këto situata, Maqedonia ne e dim që ka ose është përpara dy çështjeve shumë të rëndësishme, përmbushjes së marrëveshjes së Prespës dhe në anën tjetër, marrëveshjes së fqinësisë së mirë, marrëveshjes së fundit, domethënë me Bullgarinë, por edhe kërkesave, jo kërkesave, po definimit të praktik të situatës me të cilën aktualisht ka Maqedonia në drejtim të raporteve permanente që i merr nga, domethënë, institucionet e BE-s në lidhje me ecurinë e proceseve të, domethënë, përmbushjes së respektimit të lirive dhe të drejtave të njeriut, funksionimit të shtetit ligjor, funksionimit të shtetit multietnik, përmirësimit të raporteve ndëretnike që duhet, do me thënë, jo vetëm në pikpamje juridiko-kushtetuese të definojnë qartazi dhe të i kalimin të ligjeve të cilat jo vetëm në pikpamje procedurale kalojnë në të gjitha ato etapat e, do me thënë, instancave shtetërore, por edhe zbatimit praktik të ligjeve shumë të rëndësishme të cilat kanë të bëjnë, domethënë, me natyrën multietnike të këtij shteti dhe për më tepër se kaq, aludon gjithnjë më tepër, domethënë, për luftën korrupsioni, kundër korrupsionit, ekzistimin e mekanizmave që kontrollojnë, domethënë, këtë funksionim të, domethënë, të institucioneve të shtetit për ta bërë të mundur parandalimin e kësaj dukurie që është një fenomen, domethënë, ende praktik, sado që mund subjektet si pjesë qeverisë ndoshta të aludojnë me të madhe se ato po e luftojnë, mirë po, domethënë, aktualiteti i praktikave të fundit në Maqedoninë e Veriut tregon krejtësisht një situatë tjetër. Pak a shumë, do me thënë, mungesa e funksionimit të shtetit të mirëfillt, mungesa e ekzistencës së një sistemi të mirëfillt, do me thënë, të së drejtës, po pse jo, dhe mekanizmi, mungesa e mekanizmit, do me thënë, të mirëfillt, të luftës kundër korupcionit, apo të krimit të organizuar, edhe shumë e shumë çështjeve të tjera që kanë të bëjnë me organizimin politik brenda shtetëror, dhe të drejtës dhe përgjegjësive që kanë organet e pushtetit shtetëror ndaj detyrave të rëndësishme janë, do me thënë, një gamë gjerë e aktiviteteve të cilat ndoshta po t'i lexojmë në raportet periodike janë të thënura në një formë paksa më të përgjithshme për t'i bërë me dije shtetit që janë shumë të rëndësishme gjithsesi për bashkimin evropian këto si elemente, por dhënje në një lloj, për mendimin tim, shpesh herë ato duken si kur janë një të dhënura në një frym shumë liberale, shumë pozitive, ndoshta me qëllim për t'ja lënë ose për t'ju adresuar shtetit që kjo është përgjegjësia e jote të ndërhysh në ato çështje të cilat janë kërkesë permanente e jona në qoftë se ju keni, do me thënë, ndërmend që të jeni në të armen. Po, urë, për të ndërlidh vetëm të kjo, në praktikën e deri tanishme dhe besoj që edhe në të armen kjo pjesë nuk do të ndryshoj, negociatat me Komisionin Evropian zhvillohen në 35 kapituj tematik, që fillojnë nga energjetika deri tek kapitulli 35, që është kapitulli të ndryshme. Unë besoj se për Maqedoninë, e cila është 10 vite në pritje të antarësimit në bashkimin, ka më tepër se 10 vite ka rekomandim për fillimin e negociatave, në ndërkohë një numër i madh i ligjeve janë sistemuar në bazë të normativave të bashkimit evropian.
Mirë pa jo që do të ngelet shumë problematike, janë kapitulli 23, kapitulli 24, të cilët janë kapitujt e parë të cilët hapen në praktikën e tanishme, dhe ajo është kapitulli për funksionimin e shtetit ligjor dhe kapitulli për të drejtat e njeriut. Të dy kapituj do të jenë mjaft sfidues për rastin e Maqedonisë, por sfidues do të jetë edhe kapitulli 35, i cili është kapitulli që përfshin gjithçka tjetër që nuk është brenda për brenda akuizit ose aspektit ligjor të Bashkimit Evropian. Në atë kapitull do të përfshihen të gjitha pikat e marrëveshjes së Prespës, të cilat pika janë të ndërlidhura edhe me hapjen e kapitujve të tjerë, por do të përfshihen me siguri në kornizën e negocimit me insistimin e Bullgarisë edhe pika nga marrëveshja për fqinësi të mirë. Ishte befasues qëndrimi apo reagimi i fundit i shtetit bullgar, qeverisë bullgare, e cila deri para 2-3 muajve kishte një qëndrim mjaft konstruktiv kundrejt Maqedonisë së Veriut, mirë po edhe atje ndoshta presioni i politikave populiste nacionaliste dikton nevojën për qeverinë e Bullgarisë që të marrë një qëndrim të tillë, i cili për në pikpamjen time është shantazhues kundrejt Republikës së Maqedonisë së Veriut, sidomos në momente kaq delikate kur në rajoni kalon në një udhkryq të ndikimeve globale, politike dhe rreziqet janë të jashtëzakonshme se si do zhvillohen më tej ngjarjet në rajon. Zotri Sefer, ku e shihni ju përparësitë dhe mangësitë e vlerësimit të kandidatëve për marrjen e datës të vlerësohen në PAKO? Do të ishte më mirë veç e veç, siç tha profesoresha, çdo vend ka karakteristikat e veçanta. Unë mendoj që në të dyja rastet, në të gjitha rastet, vlerësimi bëhet në bazë të meritave individuale të shtetit. Mirë po praktika e zgjerimit të deritanishëm të Bashkimit Evropian bëhet në pako rajonale me për disa arsye. Mes tyre, një prej arsyeve më pozitive është për rritjen e konkurencës dhe sfidimin e shteteve në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Në të njëjtën kohë, për shkak të afërsisë gjeografike, ndikon në shkëmbimin e praktikave ndërmjet këtyre dy shteteve gjatë rrugtimit drejt Bashkimit Evropian. Dhe natyrisht që edhe nga perspektiva e asaj që të cilat i përmenda më herët, por edhe nga perspektiva e asaj që Shqipërinë e kemi shtet i cili nga shqiptarët janë një pjesë e popullit shqiptar jeton në Maqedoninë e Veriut, është shumë pozitive do të kishte qenë nëse këto dy shtete do të integroheshin në mënyrë të barabartë. Mirë po, nuk duhet haruar fakti që sërisht vlerësimi individual do të jetë ai që do të diktojë fatin e të dy këtyre shteteve dhe nëse Maqedonia e Veriut, siç janë parashikimet më optimiste, të merë vendimin për fillimin e negociatave dikund në fund të marsit apo në fillim të prillit të vitit të arshëm, dhe Shqipërisë t'i jepet një vendim për fillim të negociatave pas plotësimit të kushteve shtes, por pa një datë të sakt të fillimit të negociatave, do të kishte qenë skenari më i miri mundshëm. Në frymën shumë optimiste. Megjithatë, edhe për shkak të krizës së brendshme politike në të cilën kalon Shqipëria, edhe për arsye të kushteve të cilat i vendosi Bashkimi Evropian, ku një pjesë e tyre mund të plotësohen në një distancë kohore relativisht të shkurtër, pra ngritja institucioneve kushtetuese të cilët u zbrazën si rjedhoje reformës në drejtësi të cilën e imponuan shtetet e bashkuara dhe bashkimi evropian, por rezultatet konkrete që priten, sidomos nga Holanda, janë lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në Shqipëri. Dhe kjo do të jetë ajo pjesa më sfiduese për Shqipërinë, duke pasur parasysh që shteti është selektiv në luftën edhe kundër krimit, edhe kundër korrupsionit, ashtu siç është edhe në rastin e Maqedonisë. Argumentet e vendeve të Ballkanit drejtuar Brukselit
thonë shkurt dhe shqip, thonë se ne i kemi kryer obligimet të cilat i kemi marrë. Dhe në fakt, nga këto takime dhe në Luksemburg, nuk po flitet për ndonjë mungesë të reformës të theksuar, për ndonjë lëshim të ndonjë detyrimi të bërë, përveç se metodologjia ka dalë në sipërfaqe dhe ajo merret si një arsye për mosdhënien e datës. Profesorish, si për këtë pyetje dhe për ju më intereson se sa lobimi në këto momente delikate, të themi në thojza historike për vendet, ka munguar lobimi. Mendoj, lobimi ndërkombëtar pothuaj se duke filluar që nga eurodeputetët gjerman, ministri për çështje evropiane, rrot vendet si që është Slovakia, Hungaria, Çekia, e kishim edhe një letër të hapur të eurodeputetës së re suedeze me preardhje nga Shqipëria, Alba Kokallari, që i drejtohet. Gjitha këto lobime, sa kanë dhënë rezultate konkrete? Unë mendoj se ne nuk japin... kemi atë gatishmërinë si shtetet Ballkanit për të pasur një lobim të fortë në drejtim të antarësimit të këtyre pjesëve ndaj domethënë strukturës së përbashkët në Bashkimin Evropian, sepse rrjedhimisht nga këto situata, domethënë ose aktualiteti politik e dëshmoi këtë edhe një herë se ekziston domethënë një mungesë e theksuar e një lobimi të tillë, sidomos në një situatë kur Bashkimi Evropian përballet me një sfidë tjetër, çështjes së daljes së Mbretërisë së Bashkuar nga Bashkimi Evropian në një kohë kur gjithnjë më tepër domethënë këto do të jenë domethënë problematika të dorës së dytë në esurinë e procesit të mëtejm, domethënë të politikë bërjes ose procesit të përgjithshëm të politikë bërjes në suazat e Bashkimit Evropian. Pra, për pa mos dashur ta them që do të ngelemi sërish të marginalizuar, nuk do të shkoja në këtë ekstrem, mirë po, domethënë rrethonat e këtyre qëndrimeve na bëjnë të mundur të kuptojmë që do të jetë prioriteti i radhës për Bashkimin Evropian të shqyrtojë edhe një herë, domethënë problematikat e brendshme, apo do të jetë, domethënë në gatishmëri që të çojë këto procese në mënyrë paralele. Dhe janë, domethënë situata shumë sfiduese për mendimin tim në një kohë kur Bashkimi Evropian, domethënë përballet me sfida jo vetëm të largimit të Mbretërisë së Bashkuar, por edhe çështjeve të migracionit, të një nevoje permanente të ekuilibrit politik dhe nevojës do me thëmë për të luftuar ndryshimet klimatike, apo edhe prioriteteve të tjera të cilat kanë të bëjnë me sigurin, çështjen e siguris, do me thëmë investime goxha të mëdha në kuadër të investimeve që i drejtohen në kuadër të buxhetit përgjithshëm të Bashkimit Evropian, i alokohen do me thëmë këtyre çështjeve për të shkuar më tepër, do me thëmë rreth kësaj çështje, janë vendosur ndoshta edhe si prioritete shumë të rëndësishme në kuadër të presidencës aktuale, do me thëmë finlandeze. Dhe kur shikojmë, do me thëmë këto sfida, cilat janë ato prioritete që Bashkimi Evropian i vendos për agjendën e mëtejme të saj, sigurisht që thashë edhe njerë nuk dëshiroj të jem aq skeptike, po gjithsesi që këto na bëjnë të kuptojmë se edhe njëherë ne po e pësojmë, do me thënë, në këto situata, kur vërtet fuqit, do me thënë, ose vendet të cilat kanë një ndikim të jashtë zakonshëm, nëse nuk gaboj, këtu Bashkimi Evropian do të pësonte me minus 12% të, do me thënë, investimit total që është brenda me antarësimin e Anglisë në këtë rast dhe i minusohet kjo në këtë situata kur ajo nëse bën antarësimin e vendeve të reja, do të përballë, do me thënë, me një destabilizim të madh ekonomik, do me thënë, në këto. Matematika gjithë andej. Nuk do të isha pajtuar plëtsisht në profesoreshen. Ajo ku e bazoj optimizmin tim në marjen e datës dhe zbutjen e qëndrimit apo lëshimit pet Francës kundrejt hapjes e negociatave, janë edhe dinamikat rajonale dhe momenti geopolitik në të cilën gjendet Ballkani. Rikthimi i fokusit të Rusis dhe antarësimi, procesi antarësimit të Macedonisë së Veriut në NATO, rikthen edhe njëherë për klasë geopolitike ndërmjet shteteve perëndimore apo demokracive perëndimore dhe Rusis. Në favorin tonë është në çdo fatkeqësi ka një fatmirësi dhe është pak cinike të thuhet në këtë fjalë, por edhe zhvillimet e fundit në Siri dhe me ndërhyrjen e Turqisë
ngrirjen apo ftohjen apo acarimin e marrëdhënieve e cilat tek do të pasoj me në mes të Bashkimit Evropian dhe Turqisë nëse nuk gjendet një rrugë e përbashkët apo një marrëveshje e përbashkët, mendoj që fokusi do të rikthehet fuqishëm tek Ballkani. Po ishte vetë ishte vizitë historike e sekretarit të përgjithshëm të sekretari shtetëror të Amerikës Mike Pence Mike Pompeo në Maqedoni dhe në rajon i cili riktheu fokusin e shteteve të bashkuara të Amerikës për këtë rajon. Është lobimi i fuqishëm të cilën e bën vetë kancelaria Merkel, madje në cilësin personale me presidentin Macron për hapjen e negociatave. Është insistimi i ngurtë i Italisë e cila insiston që pakoja ndërmjet Shqipërisë dhe Maqedonisë të mos ndahet. Pra, dinamikat rajonale dhe globale dhe kjo luftë e përplasjes së re gjeopolitike ndërmjet perëndimit dhe lindjes e vendos ndoshta në një pozicion të favorshëm Ballkanin dhe unë mendoj që do të prodhoj një sy të mbyllur të Francës për të bërë lëshimet e duhura kundrejt këtyre dy shteteve për hapjen e negociatave. Johannes Hahn ishte edhe shumë më i drejtë për drejtë kur tha se edhe joja eventuale për këto dy vendet të Ballkanit perëndimor do t'i lejonte ndërhyrjen apo lojën shumë më të lirë me emra i theksoj të Rusisë, Kinës dhe Turqisë. Absolutisht, do me thënë joja e BE-s do të thotë po për Rusinë, ndër hapjen e shtegut për ndërhyrjet të më të fuqishme të Rusisë, Kinës dhe natyrisht në tani së fundmi edhe të Turqisë, e cila për duhet theksuar që ka një prezencë mjaftë të fuqishme, sidomos brenda për brenda komunitetit musliman në Maqedoninë e Veriut dhe këto elemente mund të keq përdoren për defokusim apo për destabilizim dhe për kthimin e kartave në tavolinat e negociatave të cilët do t'i bëjnë shtetet e mëdha. Prandaj mendoj që aty e bazoj edhe optimizmin tim që shtetet e Bashkimit Evropian nuk e kanë luksin të lejojnë një hapësir të këtil, një vakum të këtil, ku do t'i jepnin forcë, ose do t'i jepnin krah politikave recensioniste, politikave populiste, etnonacionaliste, të cilat në masë të madhe përkrahen dhe stimulohen, përmes formave të ndryshme të ndërhyrjeve edhe drejt për drejta edhe hibride, fillimisht nga Rusia, hapjes mundësive për investime dhe investime nga Kina, investime kryesisht infrastrukturore të Kinës dhe ndikimit të cilën e bën Turqia përmes imponimit të neo-otomanizmit dhe investimeve në ruajtjen e trashëgimisë apo rikthimin dhe rishkruarjen e historisë me Turqinë me periudhën osmane për të ri ndërtuar marrëdhëniet dhe për të forcuar marrëdhëniet me komunitetet në Ballkanin Perëndimor. Përshëndetje, rikthehemi një pyetje konkrete se a është Maqedonia e gatshme me gjithë këtë punë që deri tani ka kryer që të jetë antare e familjes evropiane. Këtu para si gjithash, kom fjallën për reformat, në veçanti për ato të cilat gjdo her janë kërkuar ka vendet precedente për antarësim në BE, si që është sundimi së drejtës, lufta kundër korupcionit dhe krimit të organizuar. Shpesher fato situatet e këtila në shpijen edhe neve si qytetarë në dilemat më dha, flasë për situatat që u kryuan diteve të fundit, jo më larkë se javës të fundit, në një moment kur një qytetar dëgjon, do me thënë, një përfaqësues politik që ka, do me thënë, një mekanizm të legjitimuar, respektivisht ka marrë votën e qytetarit për të luftuar në drejtim të, do me thënë, të mbrojtjes të drejtave të ti, të ato institucione, për të shfrytëzuar në mënyrën maksimale të mundshme institucionin ai që përfaqëson në formën sa më të denjë, në shfrytëzimin e hapësirës kohore, në përgatitjen e atyre kuadrove të cilat janë në ato vende vakane, të dëshmojnë për profesionalizëm,
në, do më thënë, shumë sferat të ndryshme funksionimin, si që përmendëm dhe më herët, që është një prioritet shumë i rëndësishëm në drejtim të përmbushjes së kritereve që nga ato të më hershmet që kanë ekzistuar për shtetet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë këtu, do më thënë, reformat në administratë, që janë një prioritet shumë i rëndësishëm për të integruar, respektivisht për të qenë vend antar në Bashkimin Evropian. Shpesh herë referohemi kritereve të Kopenhagës të vitit 93 për reformat në administratën publike, në përgjithësi që ato kërkojnë, domethënë, përmbushjen e kriterit politik, ekonomik, atyre pjesëve, domethënë, juridike, të cilat janë një element shumë i rëndësishëm. Dhe shpesh herë, domethënë, përballë këtyre kërkesave permanente, jemi, domethënë, pak sa, domethënë, të dështuar, sepse shpesh herë, domethënë, po ja, le ta zëm sikur edhe të ekzistojë kjo, domethënë, gatishmëri, frymë shumë optimiste e Bashkimit Evropian për të integruar këto shtete. Po a kemi ne kapacitete që të përballemi me çka më tutje, çka më pastaj? A kemi ne si shtet dhe si shoqëri gatishmërinë e ekzistencës së një strategjie për të përballur me ato, domethënë, prioritete të radhës të cilat do të kërkohen nga ne si vende të antarësuara nëse do ishim, domethënë, për një të ardhmë shumë të afërt në Bashkimin Evropian. Unë besoj se ekziston një mungesë e theksuar edhe e një strategjie të mirëfillt. A kemi ne kapacitetet të burimeve njerëzore për të përmbushur të gjitha ato standarde që kërkohen? Unë besoj se pak punojmë në këtë drejtim, ose pak punohet në vendosjen e strategjive të cilat do të jenë shumë të rëndësishme për të ardhmen e vendit, sepse ne përderisa përballemi me këto probleme që janë esenciale, shumë të rëndësishme për funksionimin e një shteti ligjor, ekzistimin e një sistemi të së drejtës i cili do të jetë mirëfilli pa ndikime anësore të politikës apo elitës politike që është pjesë e pushtetit. Besoj se janë një impakt shumë negativ. Ne çdo ditë më tepër i ndeshim këto probleme. Dhe këto situata të kësaj natyre na japin, domethënë, atë bindjen e përgjithshme që të kuptojmë se vërtet ka shumë detyra të cilat janë të rëndësishme për t'i përmbushur, në mënyrë që pastaj këtë frym optimiste ta arsyetojmë me një punë e cila do të jetë, domethënë, e justifikuar për para faktorit ndërkombëtar, që ne ta dëshmojmë se përveç asaj dëshirës së madhe, shpeshherë ndëgjojmë në popull për të shkuar në Evropë, ne jemi në Evropë, nuk shkojmë, po ne mund të integrohemi në pjesën e strukturës, domethënë, që pas luftës së dytë botërore pati për qëllim të ribëhet, mirë po të mos harojmë, një studiues i mirëfill, Ernest Ramabaja, me të drejtë thotë se Evropa nuk mund të ribëhet pa mos u ribashkuar të gjitha pjesët e saj, dhe domosdoshmërisht Bashkimi Evropian do të gjejë ndoshta pikën strategjike e cila do të jetë ky një element shumë i rëndësishëm për t'i përfshirë dhe këto vende të Ballkanit perëndimor brenda strukturës së saj. Megjithatë, ne duhet të kemi në atë politikën e gjithëmbarshme të brendshme para së gjithash, të hapërojmë me të gjitha ato elemente që janë komponent e një standardi të mirëfillt evropian, jo vetëm të asaj euforisë, do më thënë, politikës ditore, por edhe të qëllimeve të mirëfillta të cilat vërtet do të përkojnë me standardet evropiane, dhe jo vetëm, por edhe të përgatitjes së një strategjie që do të jetë një, do të thonë, një element shumë i rëndësishëm dominant për periudha afatgjate. Sefer? Pajtojmë në pjesën më të madhe me profesoreshën, dhe në që të mos përsëritem, definitivisht do të në duhet kapacitet institucional për të marë mbisupe procesin e integrimit dhe prandaj po kryojnë të trupat e veçantë të cilët do të uthëheqin procesin e negociatave me Bashkimin Evropian, me Komisionin Evropian, dhe natyrisht që do të na duhet vullnet i sinqert politik nga partit politike, nga aktorët e ndryshëm politik brenda për brenda shoqërisë. Në qoftë se ne nuk do të arrim të transformojmë shoqërinë tonë në një shoqëri evropiane, pa çka se do të integrohemi në Bashkimin Evropian.
Në qovë se ne nuk do të arim të ndërtojmë institucione funksionale demokratike, të cilët do të japin, jo vetëm që do të japin shërbime, por ato shërbime do të japin cilësore, do të jenë efikase, do të jenë transparente, pa çka se hymë në bashkimin e Europian. Leje që së mund të hymë. Neve na duhet seriosisht të mendojmë se si të çlirojmë sistemin gjyqësor nga kapja e shtetit, nga kapja e politikës. Nuk, me gjithë se janë bërë një numër i reformave në gjyqësor, sot e kësaj dite gjyqësori është indikuar nga politika. Sot e kësaj dite gjyqësori është i korruptuar. Sot e kësaj dite nuk kemi drejtësi të vërtet, por kemi drejtësi të blerë. Sot e kësaj dite kemi drejtësi selektive. Sot e kësaj dite kemi diskriminim brenda për brenda sistemit gjyqësor. Nëse ne nuk do të ndërtojmë institucione të cilët do t'i trajtojnë qytetarët në formë të barabart dhe do t'jenë të çliruara nga taksa 10% e korupcionit gjatë prokurorimeve publike, pa çka se hymë në bashkimin e Europian. Lema që s'mund të hymë. Prandaj, qasja ndaj këti procesi duhet të jetë me seriozitetin e plot nga të gjithë aktorët shoqërorë. Dhe vullneti duhet jetë i sinqertë, jo si propagandë politike e partive të cilët kërkojnë të kapin dhe të mbajnë pushtetin. Sa i përket reformave, Maqedonia ka tash e 29 vite që nga pavarësimi i saj që kalon në një proces reforme. Qeveri pas qeverie, çdo qeverie re ka qenë qeveri reformator. Reformat nuk kanë nevojë për publicitet. Reformat e vërteta i ndjejnë qytetarët. Dhe reformat e vërteta janë të dhimbshme dhe shkaktojnë shok në shoqëri. Janë drithëruese për shoqërit të cilët kalojnë nëpër ato reforma, sepse ju po trazoni një sistem i cili ka mbërthyer sistemin politik. Ja për shembull tek institucionet. 30% ka më tepër në punës publik, se sa që e duajnë publike. Administratës publike. Është kjo një paradoks. Në një moment kur në raportet periodike Bashkimi Evropian porosit në mënyrë permanente, do me thënë vendet që kanë pretendime të antarsohen, zvogloni, reduktoni numrin e të punësuarve në administrat, jo numër, po shërbim cilësor, dhe mos shfrytëzoni të punësuarit në administrat si militant partijak, politik. Këtu ndodhe kundërta, si kur i porositet, do me thënë vendeve... Pra ndaj them që reformat e vërteta do të shkaktojnë tërmete në sistemin politik të Maqedonisë, sepse ne sot e kësaj dite kemi sistem klientelist partijak dhe meritokracia nuk është baza për mes të cilës ti arrin në vendin e punës, por është ndikimi anësor, është përkatësia jote politike, etnike apo e ndonjë farë forme tjetër, apo njohjet personale, apo korupcioni, mitoja, e cila ty të asiguron një vend në administrat. Dhe ju çfarë mund të pritni nga një administrat të mbushur me militant partijak, të cilët kanë zënë vendin e atyre të cilët janë meritorë dhe të cilët din të bëjmë punën për cilën janë aty. Dhe prandaj, natyrisht në përjashtime, edhe në administrat, në të cilën ka profesionist, për të cilëve në të shumëtën e rasteve nuk ju jepet hapësirë dhe mundësia për të dëshmuar, për shkak se udhëhecit e tyre janë me background politik dhe ato kanë interes që të avansojnë njerëzit e vetë, strukturat e tyre brenda për brenda institucioneve. Prandaj, nëse ne nuk do të arrim të transformojmë mentalitetin, formën e mendimit, edhe ne si qytetar, edhe ju si media, edhe partitë politike, edhe gjitha struktura, gjithë së bashku, ky rrugtim drejt bashkimit Europian mund zgjas edhe 100 vite, mund zgjas në pafundësi si në rasin e Turqisë. Askush nuk garanton që ju do të jeni pjesë e bashkimit Europian. Dhe të mos harrojmë se cili është qëllimi, pse ne duam të bëhemi pjesë e bashkimit Europian. Për shkak të standardeve të cilat i imponon bashkimi Europian për shtetet antare. Pra ajo është një klub elitist i shteteve.
në të cilën ju mund bëni antarë në qëfse i plëconi një numër të kritereve. Dhe ato kritere janë në përkëthim mirqenja e qytetarve të ati shteti cili bëhet pjesë e bashkimit evropian. Dhe pastaj vinë edhe benefitet për parësit tjera të cilët i ofron të qenurit pjesë e një tregu prej mbi 500 milion konsumator, me solidaritet në zhvillimi rajonal, me investime infrastrukturore, me politik të përbashket të jashtme, e kështu me radhë, Profesoresh, sa ko do të na duhet të ndryshojmë mentalitetin për këto që seku edhe seferi, për të ndryshuar mentalitetin për të arritur në ato para se gjitha standardet të cilat ofrohen nga një vend antar i BE-s? Ashtu si që përmend, Fatos, dhe para prakisht, do të mbaret në shumë situata, do me thënë, nga dishmëria e shoqërisë tonë, do me thënë, nga dishmëria e subjekteve politike që përfaqësojnë interesin tonë. Bashkëpunimi i subjekteve politike, të cilat shprehin në një farë mënyre në një apo situatë tjetër, gatishmërinë për të bashkëpunuar në drejtim të ecjes së këtyre ose çuarjes së këtyre proceseve përpara. Dhe të mos harojmë, domethënë detyrimeve të një pasnjëshme të vetë shtetit, i cili duhet të ndjejë ato si pjesë të patjetërsueshme, të cilat domethënë i hapin vendit rrugë, po dhe neve si qytetar mundësin, dhe me thënë, për të ndjerë evropian në mesin e të gjitha tyre qytetarëve, dhe me thënë, që janë pjesë e bashkimit evropian. Se përës do menë se të gjithë në Maqedoni, por edhe në Shqipëri, presin një përgjigje pozitive nga Brukseli, por të supozojmë të merret një jo e kësaj kërkese. Ditë më parë, kryeministri i Maqedonisë, Zoran Zaev, në një intervistë për mediat amerikane, nuk ka anashkaluar mundësin që një jo eventuale nga Brukseli do të mund të shkaktoj dridhje të mëdha politike në këto vende. Konkretisht për Maqedoninë, ai nuk anashkalon edhe mundësin e rëzimit të qeverisë. Po, një gjë të sigur të ofron joja. Joja e Brukselit për hapjen e negociatave. Ajo është paparashikueshmëria e zhvillimit të proceseve politike, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por edhe në rajon. Mund pritet gjithçka. Bile zotisht edhe logjike që të ketë zgjedhje të parakohshme për të rifituar mandatin të cilën kjo qeveri e bazoi mbi dy parime kryesore. Integrimet europiane, euroatlantike dhe shtetin e së drejtës. Në këtë të dytën reformoi vetëm në aspektin juridik. Mirë po në implementim dështoj plotësisht. Në aspektin e eurointegrimeve ka gjysmë suksesi. Është pothuaj se e sigur që Maqedonia do të bëhet antare e NATO-s, ndërsa një jo e bashkimit evropian duhet, në mendimin tim, bashkimi evropian pasaj duhet të mbaj përgjithsinë e asaj jos të cilën ja ka dhënë Maqedonisë. Dhe në këtë rast do të jetë Franca jo cila duhet të mbaj përgjithsinë e asaj jos. Sepse joja në rast të parë do të japë konfirmimin e qëndrimeve ultranacionaliste të elementve të cilët ishin kundër dy marveshjeve me fqinë që i bëri Maqedonia. Joja do të japë hapsir të gjithë euroskeptikve të cilët përdorin format të ndryshme për të propaganduar një sentiment anti-europian, anti-perëndimor. Joja është mbi të gjitha një vakum i cili do të jetë shumë rënd i menaxhueshëm edhe nga SBA-ja, por edhe nga Bashkimi Evropian pas një kohë të gjatë. Kështu që unë edhe në skenarin më pesimist të mundshëm, do me thënë me një jo, them që ne duhet të mbajmë fokusin kundrejt bashkimit evropian, drejt reformave dhe drejt përpjekjeve për të arritur një standard evropian, vlerave demokratike perëndimore, por që do të jetë një sfidë e jashtëzakonshme për të gjithë, edhe politikanët, por edhe gjitha aktorët tjerë të cilët i promovojnë dhe i mbështesin këto vlera. Do të thënë, do të jetë një
në formë figurative, në qoftë se ne tani jemi në një rreth rrotullim me një dalje të qartë, pra rruga drejt bashkimit Europian dhe BE-s, do të hapen shtigje të vogla të cilet nuk e di nëse do të kthehen pasaj në dalje të cilet nuk do të dëshiroja për vendin tonë. Profesoresh, pa marë parasysh qeveria aktuale, a do të ketë zgjedhje të parakohshme parlamentare, apo dhe do një qeveri e ashme nga opozita e tanishme, sa vështirë ata do të kenë që të mbajnë gjallë idenë e Evropës, idenë për antarësimin e bashkimin evropian, nëse kemi një jo eventuale? Përmend edhe më herët, do me thëmë çështje qasjes se një strategjie të mirëfillt. Çdo subjekt politik që merë shumicën, dhe që udhëheq, domethënë ose respektivisht që qeveris vendin, ekziston domethënë mundësia që ai të kap ato prioritete të radhës të cilat i vendos Bashkimi Evropian si një komponent shumë e rëndësishme për ecurinë e proceseve të mëtejme. Vitaliteti ose gatishmëria domethënë e qeverive që do të vinë dhe në të ardhmen do të varet pikërisht nga kjo, sa ato do të jenë domethënë të gatshme të hartojnë strategji të mirëfillta të cilat do të përkojnë me pjesën e prioriteteve që do të jenë kërkesë vazhdueshme e Bashkimit Evropian që këto shtete të jenë të gatshme ti përgjigjen, domethënë kërkesave të strukturës së BE-s. Pikërisht, domethënë kjo përputhje interesave të brendshme të Bashkimit Evropian drejtuar vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe nga ana tjetër gatishmërisë së Ballkanit Perëndimor për t'u përgjigjur këtyre, domethënë standardeve evropiane, gatishmërisë në të njëjtën kohë të këtyre standardeve të cilat ajo duhet të krijoj mekanizëm të përshtatshëm, kapaciteteve, pasurive të cilat ajo disponon, të shëndëroj ato në potenciale të mirëfillta, të cilat do t'i mundësojnë, domethënë këtyre shteteve dhe një hapësirë më të madhe në kuptimin e domethënë stabilitetit ekonomik, funksionimit të institucioneve të mirëfillta brenda shtetërore, edhe shumë çështjeve të tjera, të cilat në një farë mënyre do të bëjnë të mundur që kjo klim e, do me thënë, qasjes pozitive të vendeve, do me thënë, të Balkanit përëndimor dhe në mënyrë të veçant edhe praktikës Maqedonisë së Veriut, do të bëj të mundur që të jetë sa më e afërt, varsisht nga jo, se cila do të jenë prioritetet e radhës që do të kërkohen për këto vende për të antarësuar. Pra, një qasje strategjike konform potencialeve të cilat disponon ky vend, se nuk jemi, do me thënë, edhe vendi varfër, nuk duhet, do me thënë, po nuk kemi strategji dhe qasje të mirëfillt, apo nuk kemi qeverisje të mirëfillt që të di të shfrytëzoj këto potenciale të shumë, do me thënë, segmenteve të tjera që këto vende disponojnë, jo vetëm këtu tek ne në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Shqipëri, të mos harojmë, do me thënë, janë prioritetet të natyrave nga më të ndryshmet, duke filluar nga pozita, do me thënë, jo strategjike, apo edhe afiniteteve të tjera mund ndoshta duke qesharake, por edhe të potencialeve, do me thënë, të pasurive të cilat mund të jenë një burim i rëndësishëm për këto pika të rëndësishme të vendeve të Ballkanit Perëndimor, që duhet, do me thënë, të kenë një qasje më serioze, sepse vendet e vogla ose fati i këtyre shteteve që nuk kanë stabilitet ekonomik, nuk do të thotë se nuk kanë burime të tjera të rëndësishme ose potenciale të tjera të cilat mund t'i sigurojnë, të themi, një stabilitet të mirëfillt ekonomik. Mirpo janë fuqitë më dha, derisa ne po mendohemi si të menaxhojmë me ato resurse, dominojnë ata për t'i dhënë pak hapësirën, domethënë për po, megjithatë kjo është një temë tjetër që ndoshta ka edhe më shumë. Në fund gjatë bashkëbisedimit të sontëm, zoti Seferi ishte pak më optimist se mund të presim diçka deri të premten. Profesoresha ishte pak më pesimiste, po duke marrë në përgjithësi të bëra dhe të pabërat e të dyja vendeve kandidate për të marrë datën e fillimit të bisedimeve për antarësim në BE, duke patur parasysh gjendjen gjeopolitike dhe të rajonit, dhe pse jo edhe investimin disa vjeçar të bashkimit evropian në vendet e Ballkanit perëndimor, çka mund të pritet të premten? Unë do të vazhdoj të ngelem optimist dhe vazhdoj të jem i bindur që skenari
që do të ndodhë deri të premten do të jetë që Maqedonia e Veriut do ta marrë datën për fillimin e negociatave dhe negociatat do të fillojnë dikundi nga fundi i marsit, fillimi i prillit me metodologji të re, më rigoroze, me mekanizma për monitorim në implementimin e reformave dhe një gjysëm datë ose një gjysëm dritë të gjelbër për Shqipërinë, e cila do të merë datën e sakt fillimit negociatave pas përmbushjes së prioriteteve të cilat do t'i vendojë në mënyrë shtesë samiti i liderëve të Bashkimit Evropian. Profesoresh? Po filloj edhe unë tani nga fundit të bëhem pak më optimiste, gjithnjë më tepër, domethënë duke e shfrytzuar atë do të thotë gatishmërinë e këtyre qeverive që të paktën shprehin atë opinionin pozitiv të gatshëm për t'i kapur këto që themi ndryshe detyrat të shtëpisë që e jep Bashkimi Evropian. Kjo gatishmëri, domethënë e themi subjekteve cilat do qofshin që vinë dhe qeveritë në të ardhmen, tregon në një farë mënyre që do të jemi shumë më afër Bashkimit Evropian nëse ne do të jemi në gjendje të përgjigjemi, domethënë standardeve të mirëfillta. Dhe kjo gatishmëri, domethënë shumë pozitive në kuptimin e mirë të fjalës, do të jetë domethënë edhe një themi prerogativ i cili do të na parafroj neve si shtet, si shoqëri brenda vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe gjithë ne, gjithsesi që shenjat pozitive janë, megjithatë ne duhet ta kuptojmë realisht situatën, se cilat janë ato mangësitë tona të cilat na kanë shpirë në një situatë siç jemi aktualisht. Pa mos i ditur të mbetat tona, nuk mund të rrisim ambicjet dhe të pretendojmë se shumë shpejt ne do të arrim atje. Gjithsesi, dëshira e gjithë neve është që të jemi në një të ardhme shumë të afërt vende anëtare në Bashkimin Evropian. Zoti Sefer, zonja Besa, ju faleminderit që ishit pjesë e debatit të sonte. Faleminderit juve për ftesë. Ishte mirësi. Shkuas të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt argument të cilit ja kushtuam takimeve të Luksemburgut dhe takimit të pas dy ditësh në Bruxelles të Bashkimit Evropian, ku do të vendoset fati i marjes apo mos marjes së datës për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Ne kuptohet deri të premten për mes edicioneve të lajmeve do të jemi në Bruxelles dhe do t'ju informojmë për çdo ndryshim eventual që do të ndodhë. Në fund më mbetet, ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë.